Ekspertiza e Ministrisë së Drejtësisë me sa duket ka progresuar me punën për kodin e ri penal të vendit, por në listën e risive ku hyn edhe klasifikimi i penaliteteve për drograt apo forcimi i tyre për krimin zgjedhor, debat më të theksuar hapi një nen që kriminalizon shpifjen, duke krijuar idenë se qeveria po tenton të bllokojë edhe memet, një formë ku dominon humori, satira, ironia, imazhi në funksion të daljes në pa të problemeve më të mëdha sociale me cilat përballet sot vendi. Drafti që sipas ministrisë ka përmbyllur fazën e konsultimit publik, thot se persona të cilët modifikojnë fotot dhe nuk shënojnë që kjo fotografi ose video është një montazh, do të dënohen deri në një vit burg. Sipas nenit 238, cënimi i imazhit të personit thuhet se ndodh kur publikimi ka qëllim të dëmtojë reputacionin e një personi dhe nuk thuhet që është një montazh, që do të konsiderohet kundërvajtje penale dhe dënimi për këtë do të jetë deri në një vit burg. Meqenëse shpejti do të dënohemi me një vit burg për memet, postoni, postoni, postoni. Kjo ishte thirrja orëve të fundit e zotit Gjergji Vurmo nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim dhe unë ftoj ta pyes në këtë transmetim të drejtë për drejtë, a ka vend për shqetësime dhe argumentat pse? Mirë se vini. Përshëndetje. Po, pa tjetër ka vënd për shumë shqetsim. Në fakt, për shumë arsye, jo thjesht për kohën në cilën vjen ky propozim aktualisht, por sidomos për frymën që synon të përcjell. Unë jam i bindur që në fund fare të procesit, këto ndryshime nuk besoj se do ja dalin që të kalojnë, të miratojnë procedurë parlamentare. Nuk vë bas për këtë gjë në çdo rast, por them se efekti kryesor ose qëllimi kryesor i këtyre ndryshimeve janë jo domosdoshmërisht gjobat dhe burgu në fund, por efekti i frikës që synon të shkaktoj tek cilat do audiencat të cilat ndajnë një lloj vështrimi të ndryshëm nga aktorët qeveritarë lidhur me zhvillimet nga më të ndryshmet në vend. Zoti Vurmo, është e vërtet që këto janë një draft, një grup pune i cili ka punuar mbi to dhe nuk kanë marrë formën finale, megjithatë thuhet se fazën e konsultimeve e kanë kaluar dhe ndoshta është kjo që thoni jo, bas nuk mund vihet, por ato janë në diskutime sipër. Ka pasur një debat dhe polemika të mëdha edhe për antishpifjen. Ka pasur edhe ekspertizë të marrë mbi to që kritikonte mënyrën e formulimit të saj. Atëherë, në fazën aktuale dhe stadin ku jemi me këto ndryshimet propozuara në Kodin Penal, ku besoni se janë diferencat dhe ku është imediate ose domosdoshme ndërhyrja për ndryshim? Flitet për cënimin e imazhit, për jetën private, për privatësinë e personazheve publike, ka nene të specifikuara për administratën, organe drejtuese, çka në raste shumë fishon gjobat e madje edhe dënimin. Shiko, unë mendoj që nuk është kjo forma e duhur për të rregulluar ligjërisht fenomene të tilla. Përveç këtyre që ju përmendin, në fakt kryeministri ka ngritur her pas here, sidomos kur pyetet lidhur me paketën antishpifje, ngre shqetësimin që biznesmen të ndryshëm ngrenë për shkak të shqetësimeve që ata kanë nga media apo grupe mediatike apo edhe individ të tjerë, të cilët në një farë mënyrë synojnë të gjobisin pikërisht biznesmenët. Pra, unë besoj dhe Kodi Penal ka hapësira të tjera mjaftueshëm, ka vepra të tjera penale të cilat mund të karakterizohen ose mund të kategorizohen për të siguruar një mbrojtje të tillë, por nuk duhet në asnjë rast të futen në lojë dispozitat që kanë të bëjnë me shpifjen. Shpifja ka apo vepra penale e shpifjes dhe synimi për ta rregulluar ligjërisht këtë vepër penale kërkon një delikatesë dhe kërkon një sy mjaft të hollë, sepse bëhet fjalë për lirinë e shprehjes. Dhe këtu edhe jurisprudenca europiane ka tërhequr vëmendjen në shumë raste dhe ka vendosur precedent në fakt të standardeve të cilat duhen ndjekur. Besimi im është, duke u nisur edhe nga paketa antishpifje dhe reagimi që pati ndaj asaj pakete, vetë fakti që Bashkimi Evropian kop forcin e qeverisë shqiptare për të mos hequr dorë nga paketa e bëri kusht për hapjen e negociatave, më jep një lloj optimizmi se edhe kjo tentativë e fundit nuk do të kaloj më tej, parësi se ka qenë
e hapur për konsultim publik, por që në fakt edhe ne, një pjesë e mirë prej nesh, e kemi marrë vesh këtë draft apo këtë draft dispozit vetëm para dy ditësh. Vetëm para dy ditësh edhe atëherë kemi mundësi që t'jemi konkret. Meqense ju më ngritët shqetësimin tuaj pikërisht për shpifjen dhe nenin 227 të saj që është tashmë edhe konkret dhe i zbardhur nga mediat, unë po ju citoj pjesën e raportit me median. Si është parashikuar ajo të kryet? Kur vepra penale e shpifjes sot është kryer me anë të shtypit, atëherë përgjegjësia është rrjet edhe për drejtorin administrues ose sipas rastit tot zëvendës drejtorin botuesin printuesin. Dënimi penal shoqërohet me dënimin plotësues të përgënjeshtrimit të deklaratës dhe në të njëjtën mënyrë me të njëjtin mjeft sikurse është realizuar edhe për hapja e tij dhe detyrimin e publikimit të vendimit gjyqësor që ka të bëjë me këtë rast. Çfarë ju thot ky hartim? A priori sepse ai është një propozim sot. Qartësisht një sulm i përgatitur mirë për të shkaktuar frikë tek media, sulm i cili vjen në një kohë kur gjatë këtij viti ne kemi disa gazetarë të proceduar penalisht, madje edhe të arrestuar nga policia, disa botues dhe administrator të mediave online, portaleve, dhe në gjithë këtë kontekst, në kuadër të këtyre zhvillimeve, vjen ndër të tjera edhe kjo ide e re për ta përforcuar atë sulm dhe për të përforcuar sidomos tek ju, tek komuniteti i mediave, i gazetarve, i menaxherëve të medias, një ndjenjë frike të tillë për të qenë më të kujdesshëm me pushtetin, sidomos në një periudhë parazgjedhore të cilës jemi jo vetëm duke u afruar, por praktikisht jemi në periudhë parazgjedhore. Fushata ka filluar tashmë. Sot i vurmë, megjithatë, në qendrimin e kryeministrit, besoj edhe ju patët shansin ta dëgjoni, thoshte bëhet fjalë për një material të shkruar nga një grup pune, i cili po punon për kodin penal dhe ky material nuk është akoma një projekt i Ministrisë së Drejtësisë, pra nuk ka marrë formën finale. Megjithatë, është nen i marr edhe nga shumë vende të tjera europiane, ka thënë kryeministri, ka përmendur këtu edhe Francën dhe duket se një lloj bazamenti ose një lloj reference të saktë ka e ndoshta mund të përkthehet nesër edhe në realitet. Ne bashkërisht kemi diskutuar edhe herë tjetër për një lloj kornize regulatore që duhet të jepet ndoshta të funksionuarit e medias, portaleve online me të cilat edhe mund të jenë hasur dhe raportuar problematika, por a është kjo mënyra? Nuk jam fort i sigurt lidhur me ekzistencën e një neni të tillë motamo në vende të tjera, megjithatë nuk e marr përsipër ta hedh poshtë. Ajo që do të thoja është që janë disa aspekte të jetës politike, por edhe të zhvillimeve dhe proceseve demokratike në cilët marrin pjesë qytetarët, aktorë të ndryshëm, media, shoqëri civile, grupe interesi, të cilat në kontekste të ndryshme kërkojnë një rregullim të ndryshëm. Dhe ajo që e bën të ndryshëm kontekstin është kultura demokratike, jo vetëm tek konsumuesit e demokracisë, por edhe tek institucionet. Dhe për fat keq, institucionet shqiptare kanë ende rrugë shumë të gjatë për të bërë në mënyrë që të konsolidojnë kulturën e tyre demokratike dhe sjelljen e tyre me qytetarët dhe institucionet e tjera. Dhe për këtë arsye, disa çështje të cilat janë common sense në demokraci të zhvilluara si Franca, apo Anglia, apo Amerika, nuk mund të merren të mirëqëna në rastin tonë. Që do të thotë, ta përkthejmë më konkretisht, në qoftë se merret i mirëqen fakti që kryeministri i Anglisë nuk do të përndjek disa media, apo një media caktuar, apo gazetar, sepse nuk i pëlqen mbulimi mediatik që i bën ati, do të një gjë e pamendushme në Angli, në Shqipëri nuk është domosdoshmërisht e pamendushme, madje edhe ka ndodhur. Sot i vurmo, megjithatë jemi në një moment delikat, po luftohet për pandemin, nga ana tjetër ka me sa duket një derë të mbyllur për integrimin sërish nga Bashkimi Evropian, kjo referuar atyre që vinë si paralajmërime nga Kancelaria Merkel, e me sa duket edhe nga skepticizmi i rikonfirmuar i disa vendeve të tjera të Unionit, tashmë po ridiskutohen këto ndryshime edhe ndërhyrje në kodin penal që mund të jenë problematike e ndoshta mund bën realitet, e ndërkohë po parafrohen edhe zgjedhjet. Nëse dëgjuat Parlamenti Evropian në atë që pritet të jetë një projekt rezolut e përkthyer nesër, thoshte se 25 prilli do të jetë
një test për demokracinë edhe politikën shqiptare. Për ju, në çfarë pike jemi edhe ku do të shkojmë deri në datë 25? Po, unë mendoj se ishte mëse e qartë që prej shtatorit këti viti që nuk do të kishim një outcome pozitiv lidhur me caktimin e një date për hapje në negociatave dhe besoj që jo vetëm gjatë këti viti që nuk bëhet fjalë, sepse tashmë jemi 10-tor, por dyshoj, sepse dyshoj që diçka e tillë do të ndodhë në gjysmën e parë të vitit që vjen. Besoj data më e hershme që mund të presim një lloj një datë për hapjen e negociatave duhet të jetë diku shtatori 2021, por jo më herët se sa aq. Zhvillimet e fundit, të cilat ju i përmendni, në gjykimin tim janë një tjetër rikonfirmim i faktit që politika në Shqipëri nuk e ka prioritet hapjen e negociatave, dhe këto janë një tjetër rikonfirmimi këtij fakti, por do të thoja që prej gushtit apo shtatorit të këtij viti ishte më së qartë që nuk një hapje e negociatave nuk do t'i leverdiste pushtetit aktual, ose më sakt po, patjetër, qeveria aktuale do donte shumë që negociatat të hapeshin brenda këtij viti sa më shpejt, por me kushtin e vetëm që të mos kishte kushte të tilla që janë vënë praktikisht 15 kushtet që lidhen me thelbin e demokracisë. Një pjesë e mirë e tyre lidhen me thelbin e demokracisë. Ndërkohë, zoti Vurmo, edhe ekspertiza e Venecias e kërkuar zyrtarisht nga presidenti i Republikës, por e pretenduar edhe nga opozita, ka mbërritur mbi ndryshimet dhe ndërhyrjet në kodin zgjedhor, të njanshme dhe ekstremisht të nxituara, i ka vlerësuar si ecuri teknike, megjithatë nuk pritet dhe nuk sugjeron ndryshime deri në ditën e zgjedhjeve, çka duket se kjo do të jetë formula finale me cilën ne shkojmë në zgjedhje. Ajo që të bën përshtypje është se Venecia, ekspertiza e tyre, nuk parashikon të reflektohen ndryshimet jashtë konshme pavarësisht bujës me cilën u hartua, u ndërtua dhe në fund u finalizua në kodin zgjedhor dhe ndërhyrjet në kodin elektoral. Për ju, a qëndron kjo? A besoni se në praktik do të ketë ndryshime që nesër mund përkthehen numër mandatesh ose diferenca të mëdha me forca politike? Ka një kontrast pikërisht në këtë që vëren Venecia në fakt, sepse nga njëra anë Venecia flet për ndryshime kushtetuese dhe ndryshime në kodin elektoral, të cilat nuk kanë respektuar standardet më bazike të ligjbërjes, që është një, do thoja, një sentencë, një fjali mjaft e rëndë për majorancën aktuale. Dhe nga ana tjetër, pikërisht kushti që lidhet me pjesën e zgjedhjeve lokale, pikërisht 6 muaj para zgjedhjeve, nuk sugjerohet që të bëhen ndryshime ligjore dhe kushtetuese normalisht lidhur me procesin elektoral. Një artikulimi tillë në fakt i procesit nëpërmjet të cilit janë bërë këto ndryshime kushtetuese dhe elektorale normalisht do të impononin një lloj urgjence tek ndërgjegja e aktorëve politik. Dhe besoj se Venecia e lë kryesisht në ndërgjegjen e aktorëve tan politik për të parë hapësirat para zgjedhjeve, sa do të ishte e mundur dhe çfarë do të ishte e mundur të bëheshin rregullimet përkatëse, por sigurisht duke pas parasysh frymën e ligjit tonë për të mos bërë ndryshime 6 muaj para zgjedhjeve, Venecia mundohet të jetë korrekte edhe me këtë dispozit të ligjit. Unë dyshoj, sikurse shumica dyshojnë se do të kemi një lloj ndërgjegjësimi ose një lloj reflektimi të ndërgjegjes politikës shqiptare, qoftë në pozitë apo qoftë edhe në opozitë. Besoj se ajo çka donte të arrinte qeveria e ka arritur tashmë me ndryshimet kushtetuese të 30 korrikut dhe ndryshimin e kodit në datën 5 tetor. Zoti Vurmo, megjithatë pyetja ime është a do t'i vlej kjo ambicie e përkthyer në rezultat qeverisë nesër për zgjedhje, për atë që është pretenduar edhe nga opozita për maksimalizimin e votave të saj përmes kësaj formule? Kjo kërkon në fakt një analizë më të qëndrueshme politike të cilën dyshoj se mund ta bëj. Do të thënë një mendim, një opinioni imi personali është që po, patjetër do të ketë reflektim, por nuk besoj se do të ketë një reflektim të tillë që do të përcaktoj fituesin ose koalicionin fitues nga zgjedhjet.
E derisa Komisioni i Venecias duket se pret një vullnet ose reflektim nga politika shqiptare, dalim sërish në atë që bën thirrje dhe Parlamenti Evropian me sa duket. 25 prilli një test për të gjithë ne në krye me politikën. Zoti Vurma, unë ju falenderoj që ishit sot me ne. Faleminderit edhe ju.